Përshëndetje gjithë dhe erën e kaluar, morëm leksionin me numër 3 ku folëm për operatorët në gjuhën së programimit. Folëm për operatorët aritmetik, operatorët relacional, operatorët e shtimit dhe zvoglimit me një ose inkrement dekrement, operatorët bitwise, operatorët logjik, operatorët e inicializimit ose assignment dhe folëm gjithashtu për operatorët special. Sot do të klasim për flow control statements në C, e cila ka të bëjë me instruksionit e kushtëzuara ose të marjes së vendimeve, ku kemi if, if else, else if later, switch. Gjithashtu, do të klasim për instruksionit e përsëritjes ose ciklet, ku kemi ciklin for, ciklin while, ciklin do while, dhe për instruksionit e transferimit, që ose mund themi të kursorit, nga një pjesë e programit ose nga një resht në një resht tjetër. Prandaj edhe ndryshe këto quhen instruksionet e kërcimit, siç janë break, continue, go to dhe return. Flasim për pjesën e parë, për instruksionet e kushtëzuara ose ndryshe që i themi ndryshe instruksionet e marrjes së vendimeve, sepse këtu kemi të bëjmë me një kusht. Pra, ne e përmendëm pak nga leksioni i kaluar që thamë operatorët relacional janë gjithmonë të vendosura në një kusht të thjeshtë. Pra, ku kemi një operator relacional të vendosur midis dy operandeve, ne mund të quajmë që ky është një kusht i thjeshtë, kur duam të kemi dy kushte, tre kushte të thjeshta, këtë ne e quajmë kusht të përbërë dhe këto kushte të thjeshta, ndërmjet të tyre, lidhen me operatorët logjik, që ishin operatorët logjik AND, operatorët logjik OR, dhe operatorët logjik NOT. Pra, kemi dy operatorët që janë pjesë të kushteve. Është operatori relacional, ku bën pjesë në një kusht të thjesht, dhe kur kemi disa kushte të thjeshta, për t'i bashkuar bashk, kemi operatorët logjik. Pikërisht këtë kemi shpjeguar te ky slide, kemi thënë që operatorët relacional janë pjesë e një kushti të thjeshtë, dhe operatorët logjik, kur disa kushte të thjeshta duhet të bashkojmë, atëherë duhet të përdorim operatorët logjik. Cilat janë operatorët relacional? Janë më e vogël, më e madhe, më e vogël e barabartë, më e madhe e barabartë dhe e ndryshme. Duhet kemi kujdes sepse duhet ta përmendim që dy barazime janë e barabartë, kurse një barazim është operator tjetër, është operator assignment, pra inicializon A-ja baraz me B me një barazim, do të thotë që B-ja shkon te A-ja, pra krau i djat shkon në krauën e majt. Pra B-ja inicializohet te A-ja, ose kur themi A-ja është e barabartë me 10. 10-ja shkon te A-ja. Kurse kur kemi dy barazime, këtu kemi bëjmë një kusht, pra themi A-ja është e barabart me B, ose jo, po, ose jo, dhe gjithmonë, kur kemi të bëjmë me një kusht, gjithmonë, përgjigje do tjetë njësh ose zero, pra true ose false. Dakor, ne e thamë pak, kemi folur pak, edhe tek operatorët, edhe tek më përpara. Pra, gjithmonë, kur kemi një kusht, përgjigje, është njësh ose 0, është true ose false. Pra, kushti është ose i vërtet ose i gabuar. Operatorët relacional që përdoren në kushtet e thjeshta janë ato që nisa po thamë, unë i kam bërë me të kuqe, ju shikoni, më e vogël, më e madhe, më e vogël e barabartë, më e madhe e barabartë, e barabartë me dy barazime, e ndryshme. Dhe gjithmonë rezultati i tyre do të jetë 1 ose 0, ato që sa po thamë, që do thotë po e vërtet ose e gabuar, por asnjëherë nuk mund të jenë të dy rezultatet. Pra, asnjëherë nuk mund të jetë edhe gabuar edhe vërtet. Është ose e gabuar ose e vërtet. Gjithashtu, gjuha e makinës ose më sakt compiler nuk mund të ekzekutojë dy kushte njëkohësisht, ëh, domethënë në të njëjtën kohë dy kushte. Pra kur kemi një kusht të përbër, kushti i parë duhet të specifikojmë cili do të jetë kushti i parë që do të kontrollohet, kushti i dytë dhe kushti i tretë. Pra nuk mund të themi që këto, nëse do të kemi një kusht të përbërë me tre kushte të thjeshta, të themi që ato të treja të kontrollohen në të njëjtën kohë. Pra compiler
një radhë specifike. Kushtin e parë, për kushtin e dytë dhe për kushtin e tretë. Në tre instruksionet e kushtëzuara, if, else dhe else if, ne do të shikojmë që kemi pjesën e ifit dhe pjesën e else-it. Tek pjesa e ifit, që është pjesa e instruksioneve, është bloku i instruksioneve kur kushti është i vërtet, dhe tek pjesa e else-it është bloku i instruksioneve kur kushti është i gabuar. Gjithmonë do të themi pra që rezultati, e thamë pak më lartë, është i vërtet ose i gabuar, por kur nuk mund të jetë edhe i vërtet edhe i gabuar. Pra themi që nëse kushti është i vërtet, instruksionet e bloku të vërtet që janë tek ifi, që janë direkt pas ifit, do të ekzekutohen, dhe nëse kushti është i gabuar, instruksionet e blokut të gabuar, që mund të themi else block, do të ekzekutohen. Por duhet kemi dhe një gjë kujdes, sepse gjithmonë kushti e vendosim pas ifit. Që do të thotë tek pjesa e ifit ne do të vendosim kushtin, ndërkohë tek pjesa e else-it nuk kemi kusht, asnjëherë. Pra, edhe njëherë, if kushti, nëse kushti është i vërtet, atëherë realizohet bloku i ifit, nëse kushti është i gabuar, realizohet bloku i instruksioneve të else-it, i cili është për false, pra kur është kushti i gabuar. Vazhdojmë. Kalojmë tek instruksioni parë i kursuar që është if. Këtu nuk kemi else, pra kemi thjesht një if që do të thotë direkt bloku që vjen mbas ifit është nëse kushti është i vërtet. Pra nëse kushti është i vërtet, realizohet bloku i instruksioneve të që vjen direkt pas ifit. Nëse kushti është i gabuar, atëherë nuk futemi fare në bllokun e instruksioneve të këtij instruksioni të kushtëzuar if, por kalojmë tek statements që kanë që në vazhdim të programit. Unë kam të gjithë instruksionet që mund të vazhdojnë pas ifit, unë i kam vënë këtë emër, pra statements x, që do thotë, duke qenë se gjuha C është një gjuhë që ekzekutohet a pas api ose resht pas resti, do të thotë që nëse kushti është i gabuar, ne do të kalojmë tek statements x. Por edhe nëse kushti është i vërtet, pas instruksioneve të bllokut të vërtet, kur kushti është i vërtet, atëherë do të kalojmë përsëri te statements x. Gjithsesi, edhe një herë përmendim këtu që nëse kushti është i thjeshtë, gjithmonë ke përdorur operatorët relacional nga leksioni i kaluara, dhe nëse kemi dy kushte ose tre kushte, që do të thotë brenda një kushti, jo gjithmonë tre kushte, që përbëjnë një kusht të përbërë. Pra, nga tre kushte të thjeshta, një kusht i përbërë, nga 3, 4, 5, nga më shumë se një kusht i thjeshtë, quhet kusht i përbërë. Këto kushte pra lidhen midis tyre nëpërmjet operatorëve logjike përsëris prap. Dhe midis në instruksionet nëse kushti është i vërtet, në instruksionet e bllokut të vërtet ne mund të kemi një ose disa instruksione, dhe në instruksionet kur kushti është i gabuar tek else që do të flasim pak më vonë, mund të kemi një ose disa instruksione. Vazhdojmë. Sintaksa e tij është fare e thjeshtë, kushti dhe instruksionet, gjithashtu kur është për gjithmonë kur është kushti është i vërtetë. Pra nëse kushti është i vërtetë, instruksionet e vërteta do të ekzekutohen. Ja ku kemi edhe block schema, nëse është false kalojmë direkt tek fazat, pra nuk futemi fare tek ifi. Nëse është true, do të futemi tek instruksionet e vërteta të kushtit if. Gjithashtu kemi disa ushtrime, ushtrimi i thjeshtë që është nuk këtu nuk ka asnjë gjë për të në vështirësi të madhe. Pra marrim kemi një shembull shumë të thjeshtë ku kemi inicializuar një variabël me emrin A me vlerën 5, pra pesa ka shkuar tek A-ja. Në memori është krijuar një variabël me emrin A, i kemi bën të tipit int, i cili ka zënë në memorie masin që ka data type-i ose tipit dhënave, që do të thotë në memorie shkrijuar pra një variabël me emrin A me masi 2 byte ose 4 byte në varësi të
compiler-it, nëse kemi 16 bit ose 32 bit, 16 për 2 byte, 32 për 4 byte. Por ne gjithmonë do ta marrim për 2, gjithmonë do themi që indi është 2 byte. Dhe më pas krahasojmë, shikojmë pak ndryshimin, pra edhe përsëri, ndryshimin ndërmjet një barazimi dhe dy barazimeve. Barazimi i parë ishte inicializim ose assign, pra që do të thotë pesa shkon te aja, ndërsa barazimi i dytë merr vlerën e pesës, pra aja është 5, është e barabartë me 5, pra kushti është i vërtetë? Po, është i vërtetë. Atëherë do të pritohet që vlera e as është 5. Dakord, mund ta shikojmë këtë, kalojmë tek compileri, sepse ushtrimi është vërtet i thjeshtë. Ja ku jemi, pra në momentin që ushtrimi numër 1, atë që sapo tham, e ekzekutojmë. Themi që vlera e as është 5. Por çfarë shikojmë? Shikojmë atë që sapo tham tek doc schema, që në rast se kushti është i vërtet, pra ekzekutohet kushti, më pas sigurisht compileri do të dalë nga kushti, nga bloku i vërtet i ifit dhe do të kaloj tek rasti dhe tek një më poshtë, që do të thotë ne këtu kemi printf statement a, pra gjithë instruksionet që vijnë pas ifit ne i kemi përmendur me këtë printf, që do të thotë në rast se ne nuk duam që sepse në rast se aja do të ishte 6 për shemb, aja do të ishte 6, kushti nuk do të ishte i vërtet, atëherë do të printoje vetëm statement A, që do thotë nuk kemi hyrë fare tek bloku i vërtet i ifit. Kemi dalë jashtë dhe kemi printuar printf statement A. Por në rast se kushti është i vërtet dhe ne duam të printojmë vetëm blokun e vërtet pa kaluar tek instruksion që vjen pas, atëherë ne mund fare thjesht mund të vendosim pas këtij fjalën future return. Do të shikojmë që do të printohet vetëm pjesa e parë, pra vlera e as është 5. Jemi dakord? Pra këtu nuk ka asnjë vështirësi. Kalojmë tek leksioni. Shikojmë shembullin e dytë, pra kur kemi një if brenda ifit, nëse mund të themi kështu, pra kemi disa ife brenda njëri tjetrit, ëh. Si funksionon, është po kjo, edhe kjo është fare e thjeshtë. Nëse kushti është i vërtet, kalojmë tek ifi i dytë. Nëse kushti i ifit të dytë, pra nëse dy kushtet, edhe ifi i parë dhe ifi i dytë është i vërtet, atëherë kalojmë tek ifi i tretë. Dhe nëse të tre kushtet janë të vërteta, atëherë printohet printfoja jonë që është këtu. Okej, shkojmë e shikojmë pak tek shembulli, tek ambienti i punës. Marrim ushtrimin numër 2. Shikojmë, pra kemi dy variabla të tipit int, pra data type i tyre është int me vlerën 5 dhe 7. Kemi kushtin e parë, nëse ifi është i barabartë me 5, pra nëse ifi anë aja është e barabartë me 5, që është e barabartë, më ndiqni në termat që përdor, pra aja e barabartë me 5, që do të thotë pesa është e njëjtë me 5-ën, është e njëjtë me 5-ën, e barabartë me 5, atëherë futemi ky nëse kushti është i vërtetë. Me sa shikojmë në është i vërtet, futemi tek kushti dytë. Pra në rast se kushti këtu është kushti i parë i gabuar, ne nuk ekzekutojmë as kushtin e dytë, as kushtin e tretë dhe as printfon nuk e printojmë sigurisht. Në rast se kushti i parë është i vërtet, atëherë kalojmë tek kushti i dytë. B-ja është e njëjtë me, domethënë 7 është e barabartë me 7. Dakor? Atëherë mund të themi që edhe ky kusht është i vërtet, atëherë kalojmë tek kushti i tretë. Këtu kemi një operator pre-increment. Pra pre-increment që do thotë bën do ta bëjmë nga 7 do bëhet 8 dhe më pas do vendoset këtu. Që do thotë bëja rritet dhe më pas zëvendësohet. Kur ne si thamë në çdo kusht, nuk e kemi thënë ose e kemi thënë nuk e bëjmë. Pra në çdo kusht nëse vlera është jo 0, pra mund të jetë një vlerë pozitive, mund të jetë një vlerë negative, atëherë kushti është i vërtet. Në rast se është 0, është i gabuar. Shikojmë që vlera e plus plus bës do të jetë 8, që do të thotë kushti është i vërtet, atëherë do të printojmë A dhe B.
aja dhe b-ja në këto momente sa do tjetë? Do tjetë aja 5 dhe b-ja sa do tjetë? Sigurisht që nuk do tjetë 7, po do tjetë 8, sepse u rrit. Kompilojmë. A-ja baraz me 5 dhe b-ja baraz me 8. Megjithatë nuk këshillohet që disa kushte ne t'i vendosim në këtë formë, sepse ne tam, e përmendëm edhe pak më parë, prapë i kthehemi, tam që nëse do të kemi disa kushte të thjeshta, ne mund t'i vendosim bashkë dhe të formojmë një kusht të përbërë. E provojmë. Pra, këtu kemi tre kushte të thjeshta, të cilat janë brenda tyre kanë një operator relacional, pra operatorin e barabartë, të treja brenda tyre kanë operator, dy kanë operator relacional dhe këtu nuk është në nevojë sepse është operatori i shtimit me 1 dhe midis tyre ne kemi operatorin logjik AND. Pra, siç tham, disa kushte të thjeshta midis tyre mund të lidhen me operatorët logjik që janë operatori logjik AND, operatori logjik OR dhe operatori logjik NOT. Pra, në momentin që këto janë tre kushtet e vërteta, as e thamë ne, po të kemi parasysh dhe tabelën e AND-it, do të thotë që do të printohen vlera e njëjtë, pra A-ja baraz me 5 dhe B-ja baraz me 8. Provojmë. Njëta gjë. Por në rast se ne do të kishim një kusht, do kishim kushtin e parë të gabuar. Në rast se ne do kishim kushtin e parë të gabuar, atëherë çfarë do ndodhte tek operatori AND? Në rast se ne do kishim kushtin e parë të gabuar, nuk do ishte nevojshme të shkonim tek i dyti dhe të shkonim edhe tek i treti. Ëh, duke qenë se ne kemi thënë që nëse një kusht është i gabuar, nuk rezultati i AND-it, i operatorit logjik AND është i gabuar. Pra, po të shikojmë nëse ne do të bënim 4 këtu, do të shikonim që dhe do të shikonim që rezultati do të dilte A-ja baraz me 5 dhe B-ja baraz me 7, por nuk do të dilte, po të shikojmë, nuk do të dali te kjo print f, sepse ne nuk futemi, pra rezultati është poshtë, sepse ne nuk futemi tek kushti, sepse thamë që nëse if-i, pra rezultati i këtyre tre kushteve është 0, pra nuk është asnjë numër pozitiv, asnjë numër negativ, por 0, atëherë themi që kushti është i gabuar dhe nuk do të futemi tek instruksioni i if-it në brendësi. Atëherë çfarë do bëjmë? E kopjojmë këtë për të parë nëse vlera e A-s është 5 dhe vlera e B-s është 7, e kopjojmë tek instruksioni pas if-it, që do të thotë më saktë tek ajo që unë thash që kam thënë deri tani statements x dhe instruksioni x ose a. D'akord? Pra në rast se do të printonim për të parë nëse b-ja është shtuar me 1 apo jo, që do të thotë për të parë nëse compiler-i ka shkuar tek kushti i dytë këtu edhe tek kushti i tretë apo nuk ka shkuar. Sigurisht që nuk ka shkuar, ha. Atëherë e ruajmë edhe e kompilojmë dhe shikojmë që a-ja baraz me 5, b-ja baraz me 7. Që do të thot pra a-ja baraz me 5 dhe b-ja baraz me 7. Pra me qenë se kushti i parë është i gabuar, a i nuk ka shkuar as tek i dyti, as tek i treti për të arritur 7 dhe për të bërë 8. Nëse kemi një paqartësi për këtë pjesë, ne mund të shkojmë tek leksioni numër 3, slajdi numër 32. Slajdi numër 32 për të parë, pse kjo pjesë nuk, pse dy kushtet e tjera nuk merren, sepse e kemi të qartë që sipas tabelës që if-i operatori logjik AND nëse ka një operand 0, pavarësisht sa janë të tjerë, qoftë vërtet qoftë gabuar,
rezultati do dalin 0. Ok, kthehemi tek leksioni. Vazhdojmë. Gjithashtu kemi instruksionet tjetër të kursëzuar, i cili është if else. If else e tani është më i kompletuar, nëse mund të themi, sepse kemi nëse kushti vërtet, nëse kushti është i vërtet, kemi blokun e vërtet pas if-it dhe nëse kushti është i gabuar, atëherë kemi blokun e gabuar tek else. Pra else mund të quhet blok false block dhe if-i mund të quhet true block, ëh? Nuk arrojmë edhe një herë e përsëris prapë që gjithmonë kushti vendoset pas if-it. Pra tek else nuk ka kusht, ëh? Else është vetëm nëse kushti është i gabuar. Mirë, marrim një shembull, shembulli numër 3, shkojmë pak tek ambienti jonë i punës. Po, këtu shembulli ka të bëjë me marrjen e dy vlerave, A dhe B, dhe për të parë se si këto vlera qëndrojnë me njëra tjetrën. Pra, nëse ne do të hedhim dy vlera nga të tjera, i krahasojmë, nëse A është më e madhe se B ose rasti i kundërt, B-ja A është më e vogël se B. Kemi edhe dy vlera A dhe B në nëpërmjet skanfës, nëpërmjet në kohën e ekzekutimit. Pra në kohën e ekzekutimit, pasi programi kompilohet, e kemi thënë, kemi përsëritur prapë, pasi programi kompilohet, atëherë do të na dalë përpara, pra programi kompilohet, nuk gjen asnjë gabim, na del përpara ekzekutimit, na del një dritare ku na kërkohet të hedhim dy vlera A, A dhe B, A dhe B. Dakor? E shikojmë. Okay, pra në këtë moment është kompiluar, nuk ka pasur asnjë gabim dhe neve na thuhet, tani në kohën e ekzekutimit për të hedhur dy vlera A dhe B. Hedhim vlerën 4 të A-s dhe 5 të B-s. B-ja është më e madhe se A-ja. Pra çfarë do të tregon? Pra bën krahasimin nëpërmjet një operatori relacional të dy operandëve A dhe B dhe nëse A-ja është më i madh se B, faktikisht B-ja ishte më e madhe se A, atëherë nuk futemi tek kushti i parë i vërtet, por futemi tek i gabuari, sepse kushti nuk u realizua, atëherë themi që B-ja është më e madhe se A. Okej, okay? Besoj se këtu jam i qartë. Kalojmë tek ambienti jonë. Gjithashtu kemi sintaksën, pra sintaksën e pak më pas shumë e përmendëm tek më parë dhe kemi dhe blok skema, në blok skema është prap e thjesht, nëse kushti është i vërtet realizohet bloku që është i if-it dhe në rast se kushti është i gabuar realizohet bloku i instruksioneve që ka else. Marrim edhe një shembull tjetër, përpara është e njëjta gjë, kalojmë tek ambienti jonë i punës, shikojmë ushtrimin numër 4. Ushtrimi numër 4, pra edhe këtu na kërkohet të hedhim një numër nga tas tjera dhe për të parë nëse ky numër është çift apo tek. Këtu kemi, operatorin kemi një operator relacional dhe gjithashtu operatorin modulo, modulo operatori modulo, çfarë do thotë është si rezultat në operatorin modulo kë kemi, mbetjen. Pra rezultati i operatorit modulo është mbetje dhe çfarë kishte karakteristikë tjetër operatori modulo? Kishte karakteristikë sepse vepronte vetëm me numrat integer, nuk pranonte numra float. Okej, okay, hedhim një numër nga të tjera, e kompilojmë, programi kompilohet, nuk gjen asnjë gabim, përpara ekzekutimit na kërkon të hedhim një numër. Hedhim numrin 5. Shikojmë që 5-a modulo 2 do të dalë 1. 1-shi është i barabart me 0, nuk është i barabart me 0, atë do të shkojmë tek pjesa e else-it. Çfarë thot? Do thot që pjesa është tek. Dakor? Pjesa është tek. Mesoj jam i qartë, kalojmë tek ambient tek leksioni. Kemi dhe nested if else, që do thot kur një if else është brenda një if else tjetër.
Përpara se të kalojmë te kjo, ne shikojmë edhe dy ushtrime tjera, që janë këtu, dhe më pas do të kalojmë tek sintaksa e nested if else. Kompilojmë pak ushtrimin numër 5, ushtrimin numër 5 tek ambienti joni punës dhe ushtrimin numër 6. Ushtrimi numër 5. Tek ushtrimi numër 5, çfarë do të na nxjerrë ky program? Si mendoni, çfarë do të na nxjerrë ky program? Ky program këtu sigurisht kemi një if dhe else, që do thotë kemi dhe brenda ifit kushti ka vlerën 7. Çfarë thamë ne nëse një kusht ka një vlerë pozitive ose negative, të ndryshme nga 0, pra vetëm 0 ajo, atëherë kushti është i vërtetë. Nëse do të kishte një vlerë 0, atëherë kushti do të ishte i gabuar. Që do të thotë kushti është i vërtetë, atëherë ku do të futemi nëse ne do ta trajtojmë si një if else, pavarësisht se nuk janë vënë klapat, por nëse kemi vetëm një instruksion, atëherë nuk është nevojshme të vendosen klapat. Pra themi këtu do të dali ç'kemi, pra do të printohet printfaja ç'kemi dhe sigurisht printfaja e else-it nuk do të printohet sepse kushti është i vërtetë, dhe më pas kemi edhe një printf tjetër. Pra kjo printf do të printohet apo si mendoni? Sigurisht do të printohet, pra do të printohet ç'kemi dhe mirupafshim, ha? E shikojmë. Pra ç'kemi dhe mirupafshim, sepse duke konsideruar si if else, ha? Compileri ekzekuton, duke qenë se kushti është i vërtet, është e njëjtë nëse ne mund ta bënim kështu, është e njëjta gjë me këtë. Nëse ne do ta bënim në këtë formë. Pra nëse ne do ta bëjmë në këtë formë, njëta gjë pra if dhe nëse kushti është i vërtetë ekzekutohet bloku, dhe kjo nëse kushti është i gabuar, do të zëvendësohet kjo. Për sa kohë kushti ishte i vërtetë, atëherë ekzekutohej printfaja i bllokut vërtet të ifit. Dhe këtu nuk futemi, këtu nuk futemi, compileri këtu nuk futet dhe shikon që më pas ka dhe një printf. Do të printohet edhe kjo sigurisht sepse kjo s'ka lidhje me ifin dhe else-in, është veç. Ok, e kompilojmë, e ruajmë. Është i njëjti program. Do dalim, po prap ç'kemi mirë pafshim. Ok. Shikojmë dhe ushtrimin numër 6. Ushtrimi numër 6. Po këtu si vendoni, cili do të jetë përgjigja e këtij programi? Sigurisht që përgjigja e këtij programi do të jetë gabim, nuk do të jetë, pra do të jetë një compile error. Nuk do të ketë një përgjigje pozitive. Pse nuk ketë një përgjigje pozitive? Sepse ne sapo e thamë, nëse ifi pra është pozitiv, atëherë do të printohet pjesa e parë ç'kemi, dhe duke qenë se else më pas do të na duhet që else të ketë patjetër një if, else tek nuk mund të ekzekutohet. Atëherë duke qenë se këtu kemi një printf tjetër, atëherë kjo e largon, pra e shkëput ifin nga else, do të thotë që nuk kemi, pra nëse edhe e njëjta gjë edhe këtu, nëse mund ta themi që do të ishte që klapat do të ishin vetëm për printf-n e parë, ndërkohë që printf-ja tjetër do të ishte veç, që do të thotë else do të ishte akoma më veç, i veçuar dhe larg ifit, që do të thotë nuk ka lidhje me ifin, dhe compiler do të thotë që kërkohet ifi, po ta shikojmë, do të shikojmë që nuk kemi, pra është else është pa if, ja ku e kemi, else është pa if, ok. Kalim tek leksioni, tani kalim të nesit if else, ku kemi, si thonë, if else brenda if else-it. Po ta shikojmë sintaksa e tij është e tillë, pra që nëse kushti i ifit parë, që ifit if else-it parë, nëse kushti i ifit do të jetë i vërtet, atëherë do të futemi tek kushti i ifit që është brenda. Nëse edhe ky kusht është i vërtet, atëherë do të ekzekutohen
instruksionit që janë me numrin 1. Okay? Nëse kushti është i vërtet këtu dhe kushti i dytë është i gabuar, atëherë do të kalojmë tek else, do të ekzekutohen instruksionet me numër 2. Nëse kushti këtu është i gabuar, atëherë nuk do të futemi fare tek if-i, tek bloku, sepse ky quhet bloku i vërtet i if-it parë. Dakor? Pra këtu nuk do të futemi fare, nuk do të futemi fare, do të kalojmë tek else, ëh. Nëse ky kusht është i vërtet, atëherë do të kalojmë tek instruksioni numër 3. Nëse ky kusht është, pra kushti i parë është i gabuar dhe ky kusht është i gabuar, atëherë do të kalojmë tek instruksionet me numër 4. Dakord? Pra, nëse ky kusht është i vërtet i gabuar dhe ky është i vërtet, tek instruksioni me numër 3. Nëse ky është i gabuar dhe ky është i gabuar, tek instruksioni me numër 4. Besoj se jam i qartë, ëh. Kalojmë tek slide tjetër. Kemi edhe blok skemën e if-else-it, nested if-else, do të thotë nëse atë që sapo thashun, nëse kushti i parë është i vërtet, atëherë kalojmë tek kushti i dytë. Nëse ky është i vërtet, atëherë do të ekzekutohen instruksionet me numër 1. Nëse kushti i parë është i vërtet, kushti i dytë është i gabuar, atëherë do të shkojmë tek instruksionet else-it, ëh. Okay, nëse ky kusht është i gabuar dhe kushti i dytë është i vërtet, atëherë do të shkojmë tek instruksionet me numër 3. Nëse ky është i gabuar dhe ky është i gabuar, atëherë do të shkojmë tek instruksionet me numër 4. Dakor? Nga slide-i më pas, më përpara. Gjithashtu shikojmë një ushtrim për nested if else që e kemi tek me numër 7, kalojmë tek ambienti numër i joni punës. Tu kemi tre numra dhe shikojmë cili është më i madhe ndërmjet tre numra. Pra këtu kemi një nested if else, që do thotë një if else brenda një if else. Dakor? Pra kemi tre numra edhe këtu është e njëjta gjë. Nëse do ne do të hedhim tre numra nga ta tjera dhe themi nëse A-ja, numri A që ne do të hedhim është më i madh se B-ja. Pra me pak fjalë nëse kushti i parë dhe kushti i dytë, nëse kushti i parë është vërtet, atëherë futemi tek bloku i vërtet i if-it i kushtit para që do të është këtu. Këtu direkt kemi një kusht, pra nëse kushti i parë është i vërtet dhe kushti i dytë është i vërtet, atëherë A-ja është më e madhe. Nëse kushti i parë është i vërtet, pra A-ja është më e madhe se B dhe A-ja nuk është më e madhe se C, atëherë C-ja është më e madhe. Kalim tek else. Pra nëse mund të themi atë që sapo thamë, statement instruksionet me numër 1, numër 2 e më radhë. Pra nëse kushti është më i madh, nëse kushti është i gabuar, atëherë kalojmë tek pjesa e else-it. Themi nëse kushti këtu B-ja është më i madh se C, është e saktë, atëherë B-ja është më e madhe. E më radhë, nëse të dy kushtet janë të gabuara dhe kushti i parë dhe kushti i else-it është i gabuar, atëherë kalojmë tek instruksioni me numër 4 që është C-ja është më e madhe. Dakor? E provojmë. Hedhim tre numra, un po hedh numrin që C-ja të jetë më e madhe, dakor? Që C-ja të jetë më e madhe, pra po hedh an 4, 6 bën dhe 7 c-n, okay? C-ja është më e madhe. Po ta shikojmë, okay, e shikojmë, e kontrollojmë. Pra kemi 4, 6, 7. Pra themi nëse A-ja është më e madhe se B. Pra A-ja nuk është më e madhe se B, atëherë kalojmë direkt tek B-ja. B-ja është më e madhe se C, as kjo nuk është më e madhe se C, atëherë kalojmë tu printohet C-ja është më e madhe. Dakor? Jemi qartë? Instruksioni me numër 4 sipas block skemës apo sipas sintaksës të nested if else në sapo pa. Dakor? Besoj jam i qartë. Kalojmë tek slide-et. Gjithashtu kemi dhe else if letter që do të thotë kur ne kemi else if përdoret kur ne kemi më shumë se një kusht. Pra nëse ne duam të kontrollojmë më shumë se një kusht, atëherë si e bëhet kjo? Bëhet nëpërmjet else if-it, pra nëse kemi if kushti i parë, else if kushti i dytë, else if kushti i tretë me radhë, pra mund kemi pafundësi else if-esh në sintaksën tonë. Dhe në fund do të kemi else, pra nëse asnjë kusht nuk plotësohet, atëherë kemi else. Pra që do të thotë
Ama në të njëjtën kohë, domthonjë gjatë kompilimit të këtij programi, i cili përmban më shumë se një kusht, kompilatori do të kalojë tek gjithsecili dhe do të ekzekutojë atë blok ku kushti është i vërtet, vetëm një blok nga këto. Pra nuk mund të jenë dy bloqe të vërteta, dy bloqe instruksionesh të vërteta, pra do jenë vetëm një dhe atë compiler do ta ekzekutoj. Pra kjo është sintaksa e else if-it, pra bloku i parë, bloku i dytë, bloku i tretë dhe në rast se asnjë nga këto kushte nuk plotësohet, kemi blokun e fundit që është else. Këtë që sa po tham, pra nëse një nga këto bloke do të, nga këto bloqe do të ekzekutohet, për shkakun që do të ekzekutohet bloku i parë, sigurisht i dyti, i dhe i treti dhe i katërti nuk do të ekzekutohen dhe do të injorohen nga compileri. Okej, marrim ushtrim numër 8. Shkojmë te ambienti jonë i punës. Shikojmë ushtrimin numër 8, pra kemi dy vlera A dhe B dhe i krahasojmë nëse këto vlera janë të barabarta apo A-ja është më e madhe se B apo A-ja më e vogël se B. Të dy vlerat idhen nga të rastiera. Ktu kemi rastin e parë, nëse A-ja është e barabartë me B, nëse A-ja është më e madhe se B dhe në rast se këto dy kushtet janë gabuara, atëherë i bie që A-ja është më e vogël se B, pra nuk është e barabartë, është as nuk është më e madhe, atëherë i bie që është më e vogël. Dakor, e kompilojmë programin. Në fund, pra compileri e ka kompiluar programin që do të thotë ka kanë nxjerrë një object file, nga leksioni i parë, pra ka kaluar, ka kthyer një file .c në OBJ file ose object file në gjuhën e makinës, nuk ka gjetur gabime dhe na kanë nxjerrë në një tabelë për të inicializuar dy variabla tona A dhe B në kohën e ekzekutimit për t'i dhënë dy vlera, që do të thotë të dy këto variabla A dhe B tashmë në memorie kanë zënë nga një vend. Si zihet vendi i këtyre dy variablave në memorie? Zihet duke i dhënë në tipin e të dhënës. Që do të thotë nëse të dy variablave ne i kemi deklaruar këtu, A dhe B i kemi deklaruar të tipit int, atëherë në memorie janë vendosur dy memorie me emrin A dhe B me nga 2 byte. Dakor? Dhe tani presim vlerat, memoria pret vlerat që ne do t'i hedhim nga pastiera. Unë po hedh an 3 dhe bën 4, do të thonë an po hedh më të vogël, po them që b-ja është më e madhe dhe rezultati do dali që a-ja është më e vogël se b, po të shikojmë do dali këtu. A-ja është më e vogël se b, pse? Sepse edhe kushti i parë, a-ja e barabartë me b-n dhe a-ja është më e madhe se b, janë të gabuara, atëherë ngjitet pjesa e fundit që a-ja është më e vogël se b. Kalojmë tek instruksioni tjetër i kushtëzuar ose i marrjes së vendimeve që është switch case. Switchi ka këtë sintaks. Pra kemi switchin ku mund të ketë një vlerë, një kusht ose një shprehje. Gjithashtu në rast se pra kontrollohet switchi, kontrollohet këtu dhe me nëpërmjet caseve, nëpërmjet rasteve. Pra kemi rastin e parë, nëse rezultati është i njëjtë me rastin e parë, atëherë printohet instruksionet e rastit parë. Në rast se është i njëjtë me rastin e dytë, instruksionet e rastit dytë e më radh, dhe në rast se vlera ose shpreha ose kushti nuk i përket asnjë rasti, atëherë by default do kalojmë tek do printohen statements si janë këtu. Shikojmë në fakt sintaksa është e tillë, por break po ta shikojmë këtu kemi një fjallën kyçe break, që ne dhe shikojmë tek instruksionet e kapërcimit ose instruksionet e transferimit ose të kërcimit, që do thot këtu përsa i përket kësaj, pra ne roli i breakut këtu është që në rrasë e kushti këtu, në rrasë e rrasti i parë është pra rrasti i parë, atere do të printohet këtu dhe këtu breaku e nxjerë jashtë pra nga switchi, që do të thotë nuk printon rastin e dytë, nuk printon rastin e tretë dhe me radhë nuk printon dhe default.
Në këtë rast në syntax labeli, pra që do jetë i caseve, pra case 2 pika, do kemi këtu një mund të jetë një vlerë konstante ose një konstante karakter. Pra mund të jetë ose një integer ose një karakter konstant. Dakord? Konstante. Për ta parë më mirë këtë, sepse po ta shikojmë këtu edhe këtu kemi vënë një break që nuk duhet vënë, në rast se defaulti by default, pra default do të ishte në rast se asnjë nga caset nuk do të përkonte pra me kushtin këtu. Atëherë do të vinte do të printoheshin instruksionet e defaultit, por breaku këtu në rast se defaulti është i fundit, pra është pas caseve, këtu nuk ka asnjë vlerë. Pra që do thotë këtu mund të hiqet. Por nëse defaulti do të ishte në fillim, atëherë breaku do të vendosur. Dakord, do ta shikojmë. Marrim rastin në shembullin numër 9, tek për të krijuar një makinë llogaritëse të thjeshtë me 4 veprime, ku ne do të hedhim ata të tjera veprimin dhe dy operandët. Dhe veprimi do të këto dy operandë do të veprojnë nëpërmjet operatorit që ne kemi që ne do të hedhim dhe do të dalë rezultati. Pra do të jetë case-i, nëse do të hedhim operatorin plus, do të jetë case-i i parë. Qose do të hedhim minus do të jetë pra case i dytë, do të bëhet a minus b, do të jetë case i tretë qose do të jetë shumëzim, a shumëzim me b, pra ushtrim shumë i thjeshtë, ushtrim shumë i thjeshtë për të kuptuar konceptet e bazë, si thon për të vënë pikat mbi i. Okej, okay, vazhdojmë. Kalojmë tek ambienti jonë i punës. Ushtrimi numër 9. Po të shikojmë një shpjegim të thjeshtë për këtë ushtrim. Pra kemi dy ose më saktë tre variabla. Një variabli i parë është me emrin operator i tipit karakter dhe variabli dy variabla të tjera janë A dhe B të tipit float. Pra mund të hedhim numër me presje nga ta stjera. Dhe operatorët sigurisht do të hedhim dhe operatorin. Pra në këtë rast në memori janë krijuar tre hapësira. Të treja me emrat për katës, me emrin operator, hapësira e parë, me 1 byte, sepse karakteri ka 1 byte, dhe dy hapësirat e tjera me emrin A dhe B, me nga 4 byte, me qenë se floati është 4 byte. Ne folëm tek leksioni i parë për tipet e dhënave dhe modifikues të tyre. Mund të këthejnë dhe ti shikoni. Në këtë rast, ne printojmë, pra duhet të hedhim operatorin e parë nga tastiera, ne thamë që printf-ja mund të jetë në dy variante, në variantën e parë kur duam të paraqesim një tekst, të afishojmë një tekst, dhe pikërisht ky është rasti kur afishojmë një tekst, dhe rasti tjetër cilë ishte kur ne duam të afishonim një vlerën e variablit, nëpërmjet formatit specifikues ose control stringut, që ndryshe. Dakord, pra këtu kemi hedhur do të hedhim edhe një, do të hedhim edhe operatorin, dhe direkt adresa nëpërmjet operatorit të adresës, vlerën që ne do të hedhim ai do ta çojë tek adresa në memori me emrin operator, i cila është e tipit karakter, pra ne do të hedhim një nga këto katër karaktere, dakord? Në rregull, dhe më pas do ta kërkojë compileri të hedhim edhe dy programe, do na kërkojë të hedhim edhe dy operandat, A dhe B. Të gjitha këto do t'i hedhim në kohën e ekzekutimit, dakord? Pra, kur programi është kompiluar përsëris prap, nuk është gjetur gabime dhe më pas ne compileri na kërkon të hedhim vlerat për të bërë goditjen finale, si i thon. Ok, e kompilojmë dhe më pas kemi rastet, do të shikojmë që në këtë po shikojmë që labeli këtu është te karakter, është një konstante karakter që do thotë, shikojmë që karakteret vendosen me thonjza teke. Pra mund të jetë një integer ose një konstante karakter ose do të thonë konstante. Dhe më pas kemi printf-n, printf-ja çfarë bën këtu? Shikojmë që ne në duke qenë se form të dy variablat tona janë të tipit float, atëherë ne kemi formatin specifikues f, që do thot format specifikues f. Çfarë është ky pik 1? Pik 1 nga leksioni i kaluar, pik 1 nga shembujt e leksionit kaluar, e përmendëm dhe thamë që nëse ne do duam vetëm një vlerë pas presjes, jo më shumë, atëherë
vendosin pik një f, dakord? Dhe rezultati do tjetë përprap me një pik pas presis, me një vler pas presis, sepse ne thamë që floati me sa vlera do të nxjerri, me sa vlera deri në sa vlera mban float, mbran deri në 6 vlera pas presis, dakord? Ne nuk e duam që numri të jetë kaq i gjatë, duam që të rrumbullakohet në një pas presis. Dhe pikërisht këtë bën pik 1, ë? Pra format specifikus pik 1. Dhe në rast se kemi edhe në rast se asnjë nga ne operatorin e hedhim gabim, pra nuk e hedhim as plusin, nuk e hedhim as minusin, nuk e hedhim as shumëzimin, as pjestimin, atëherë do të by default do dali rasti tjetër që është default. Që do thot operatori që ne kemi edhe, pra është jo korrekt. Okay, e kompilojmë. Edhim një nga operatorët, unë për edhe plusin. Do të edhim dhe dy vlerat, pra do të mund të edhim vlerën e as për edhim 3 dhe vlerën e bës për edhim 5. Ose më sakt për edhim një numër me presje 3.26 plus 4.24. Kort? Po të shikojmë pak me kujdesa. 3.26 është rrumbullakosur në 3.3, që do thot 20.26 është afër 3-shit, ndërkohë që 0.24 është afër 2-shit. Pra më poshtë se 5-a, një më lartë se 5-a, një më poshtë se 5-a. Dhe do të shikojmë që 3.3, duke qenë se ne kemi vetëm 1.1f, dhe do të shikojmë që 3.3 plus 4.2 do dalë 7.5, dhe rezultati do të jetë me një vlerë pas presis. Dakord? Dhe jemi OK. Kalim tek leksioni. Pra, po të shikojmë suç case çfarë është një zëvendësim i else if-it, i disa kushteve, pra else if-i kishte disa kushte, kontrollonte këtu kemi në formën e case-ave. Ai në rast se case-i parë i përket ekzekutohet ai, në rast se i përket i dytë ekzekutohet ai, e mëra çdo rast, çdo case pra mund të trajtohet si një blok instruksionesh sigurisht dhe nuk është e rëndësishme renditja e tyre, pra 1, 2, 3 apo 4, a? Sigurisht mund të jetë renditje tjetër, por nuk mund të jenë dy case me të njëjtin numër. Sigurisht tek labelat ose tek case-i, pra tek mbas fjalës kyçe case ne do të kemi ose një konstant integer ose karakter konstant. Nëse do të kemi break pas çdo case-i, në rast se case-i jon ose rasti jon ekzekutohet, atëherë ai nuk do të ekzekutojë edhe rastet e tjera. Për ta parë këtë, ne marrim programin numër 10, pra pikërisht për të folur për fjalën kyçe break. Ne do të flasim tek thash në fund të leksionit, por gjithsesi ky është portofolio është më rëndësi për të portofolio tani tek switchi. Shikojmë ushtrimin numër 10. Shikojmë ushtrimin numër 10, kemi një variabël me emrin i, e cila është inicializuar me vlerën 2 e tipit int. Kemi switch i dhe rastit janë 1, 2, 3, 4 dhe këtu nuk kemi rastin asnjë, nuk kemi pra break. Po ta shikojmë, po ta ekzekutojmë këtë program. Do të shikojmë që përgjigjja do të na dalë case 2, që është këtu, case 3 dhe case 4 dhe default. Pra, pse do të na dalë? Sepse dyshi është case-i që ne duam, pra nga këtu sigurisht njëshi nuk përfshihet. Pra 2 3 4 5, 2 3 4 dhe default do të na ekzekutohen. Pse do të na ekzekutohen? Sepse ne nuk e kemi ndaluar me një break, me një fjalën kyçe break. Pra nëse ne do të vendosnim pas case-it 2 fjalën break, atëherë gjithçka nuk do të ekzekutohet më pas. Po ta i po ta kish me këtë formë. Kishin vetëm case 2, pra case 2, që do të ishte rasti i dytë, okay. Pra edhe këtu është në rast se ne nuk vendosim pra një break, atëherë
Ajo do të marri me radhë nga kesi që është i vërtet deri tek të gjitha rastet e tjera. Pra, besoj se ky është dhe roli i breku të në vazhdim. Kalim tek leksioni. Dhe themi pikërisht si ta anashkalojmë këtë, pra ta kalojmë këtë problem, e sa po e tham, vendosim fjalën kyçe break dhe gjithçka do të jetë okay. Në momentin që ne vendosim fjalën kyçe, çfarë ndodh? Compiler-i, kursori ose kontrolli do të dalë nga switch-i, ja? Do të dalë nga switch-i dhe do të vazhdojë instruksionin sipas radhës. Jashtë bllokut switch, sipas logjikës së programit që ne kemi. Kalojmë tek ushtrimi 11 është e njëjta gjë, thjesht për ta kompiluar atë që sapo unë bëra. Ushtrimi 11 është pothuajse e njëjta gjë. 11 kemi pra ne për çdo rast kemi ne një break, atë do dali vetëm rasti i dytë. Në rast se do të kishim in baraz me 5, atë çfarë do ndodhte? Do të dilte asnjë nga rastet, por do të dilte defaulti, sepse kalojm 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-shi nuk është atëherë asnjë nga këto nuk është për të dalë default. Dakor, shikojmë që defaulti nuk ka break në fund, jo sepse është gabim edhe mund ta vendosim, nëse do ta vendosim. Dakor. Do ta vendosim. Çfarë do ndodhte? Nuk do ndodhte asnjë gjë. Gjithçka do të ishte okay. Po prap do dilte default. Atëherë kur hyn në punë, pra nuk është me detyrim vendosja e break në fund kur defaulti është i fundit, pra pas keseve. Dakor, në rast se ne do të kishim defaultin do ta kishim në do ta kishim në fillim. Okej. Okay. Do ta vendosim në fillim. Nëse do ta vendosim në fillim dhe nuk do të vendosim break, çfarë do ndodhte? Do të printoj edhe kesë 1-shi. Do të printoj edhe kesë 1-shi bashkë me defaultin. Shikojmë. A default case 1. Ë, që do të thotë pra default case 1. Pra këtu është e nevojshme vendosja e break. Dakor? E fjalën kyçe break. Rasën e këtu, tu duhet ta vendosim patjetër, ë? Në rast se defaulti është në fillim ose në mes. Pra, do të shikojmë që do dali vetëm pjesa e parë. Jemi rregull? Okej. Okay. Kalojmë tek leksioni. Pikërisht mund të kemi dhe këto sapo i tham, i tham që Brave Enzier pra nga si thonë interpret aty dhe nxjerr jashtë switchit, jashtë instruksion, jashtë bllokut të switchit compiler. Por kemi dhe nested switch, pra kur një switch është brenda një switchi, nuk është se shumë e rekomandueshme për të vendosur një switch brenda switchit, megjithatë një rast tjetër ne mund ta shikojmë. Ushtrimi numër 12, shkojmë tek compiler, tek ambienti punës, fal. Po, këtu kemi dy variabla, variabli i parë është a baraz me 10 dhe variabli i dytë është b baraz me 20. Të dy janë të tipit int, pra janë variabla lokale që do të thotë janë brenda funksionit main, brenda një funksioni. Dhe kemi switch-in e parë, pra switch a dhe kemi një rast, case 10, instruksioni që printohet, që është this, pra kjo është pjesa e switch-it jashtëm, switch-it parë dhe switch-it brendshëm që është switch-i b. Që do të thotë në rast se pra A-ja është 10, pra kesi 10 do të printohet kjo dhe nëse kesi B, që është 20, do të printohet kjo. Pra do të thotë që ne kemi hyrë tek të dy switchet, pra switchi i dytë është brenda switchit parë. Dhe do të printohen të dy shprehjet dhe vlera e A dhe vlera e B në fund.
edhe këtu nuk besoj se ka një gjë vështirë, megjithatë nuk para rekomandohet. Pra, kjo themi që është pra shpërndetur switchi i parë dhe shpërndetur të shpreha tek switchi i dytë, ëh, dhe vlerat më pas janë jashtë bllokut të switch-a, jashtë bllokut është print foja vlera e A sa ishte 10 dhe vlera e B sa ishte 20. Okej, okay, kalojmë tek leksioni. Kemi edhe default, ne ata që sa po thamë, defaulti mund të jetë vendoset pra e bëm një shembull, mund vendoset në fillim, në fund, gjithsesi e vetme ajo që duam të themi është që në rast se asnjë nga keset pra nuk ekzekutohet, atëherë do të ekzekutohet default. Nëse është në fund, ai nuk është nevojshëm të vendosim break-a, sepse çdo që të jetë vetë compiler do të dalë nga bloku i switch-it, pra nuk është nevojshme që ta nxjerrim neve me anë të fjalës kryqe break, por nëse është në fillim, nëse është në mes, break-u është i domosdoshëm në fund. Gjithashtu default-i është opsional, pra nuk është e thënë që duhet patjetër të vendoset, mund ta lëmë dhe pa vendosur, ama në rast se përdoruesi apo i aplikacionit nuk do të jetë asnjë nga rastet, do të ketë një dalin, nuk do të ketë një përgjigje për të, rëndësishme është që ne të japim dhe një përgjigje pra kur asnjë nga keset ose nga rastet nuk ekzekutohet. Vazhdojmë. Kalojmë tek slajdi tjetër. Pyetjes se sa case ne mund kemi, sigurisht kjo varet nga logjika e programit. Mund kemi disa, mund kemi numër të në varësi të logjikës pra të programit dhe çdo case pa do të përfundojmë me dy pika, do të përfundojmë me dy pika siç e kemi këtu. Megjithatë, kemi edhe disa raste, në case pra mund të jetë një shprehje një shprehje që përmban numra integer, siç është rasti këtu, pra numri 13 e kompilojmë, shkojmë te ambienti jonë i punës. Ushtrimi numër 13. Po të shikojmë kemi pikërisht këtë ushtrim, tu kemi si label në case kemi dy numra integer, pra që formojnë një shprehje, kemi variablin A i është inicializuar vlera 15, dakor? Dhe po ta shikojmë 4 3 12 plus 3, do të realizohet case-i i dytë, në radhë, që do të thotë, dhe do të printohet numri 2. E ekzekutojmë. Ne do të shikojmë që është gjithçka është okay. Pra mund të ketë një shprehje ku operandët janë numra integer, konstantet i integer. Dakor? Si në label. Vazhdojmë, kalojmë tek leksioni për të marrë ushtrimin tjetër. Ushtrimi numër 14, si label në case, në rast nuk mund të jetë një vlerë një float value, një numër me presje, këtë nuk po e kompilojmë sepse do të dalë gabim, por dakor, është e njëjta gjë pra. Ne shikojmë që A është 3.14, është e tipit float, atëherë në rast se do të kemi një case, atëherë do sipas një logjike mund të dilte që aja ishte 3.14, por nuk do dalin sepse kezi nuk mund të jetë një numër me presje. Vazhdojmë me rastin tjetër, në rast se kur kemi një integer value, është ok, pra këtë që nuk ka problem këtu, megjithatë e kompilojmë, e shikojmë. Ushtrimi numër 15. Shikojmë që default rastin default ne kemi në fillim dhe është e nevojshme për një break në rastin e del do ta dakor aja është 1 aja është 1 pra kesi 1 këtë që sa përpamë të shumë dhe para tu nuk ka një gjithë vështirë. Ok, vazhdojmë, shkojmë tek leksioni, kalim tek slajdi tjetër. Variablet nuk janë të lejueshme si label në tek rastet. Dakord? Pra do dali gabim. Në rastin e janë të lejueshme tek switchi, por jo tek caset. Dakord?
e kompiloni vetë në shpi dhe e shikoni. Ushtimi numër 17, por janë të lejuara, është lejuar direktiva define, ku vendoset direktiva define, e tham në leksionin e parë, tham që në definition section, është i vendosur direktiva, do të thonë direkt pas link section, që janë skedarët bibliotekat, ne vendosim bibliotekën define dhe tham që në bibliotekën në direktivën define ne mund të inicializojmë një konstante ose macros. Dakor? Në këtë rast ne këtu kemi vendosur pra si funksionon kjo 2-shi do të shkojë te x, ja, dhe 15 do të shkojë te 0. Pra këto janë konstante, janë jashtë funksioneve që do të thotë janë direkt pas skedareve, pas bibliotekave dhe janë konstante. Pra x-i është i pandryshueshëm, është 2 dhe z-ja është e pandryshueshme 15. Pra në këtë rast case-i mund të jetë si thon një konstante, mund të jetë në këtë rast pra do të merret sigur do të merret e saktë dhe përgjigjja do të jetë numri është 2, e kompilojmë të program, numri 17. Vjen dhe në punës, pra open 17. Po të shikojmë, kemi direktivën define, pra tek definition section, tek seksioni i përcaktimit të direktivës define, e kemi thënë tek leksioni parë, kemi përmendur. Dhe këtu po të shikojmë, pra kemi x-in, pra që do të thotë x-i si variabël brenda mainit nuk pranohet, ndërkohë si konstante tek direktiva define pranohet, dhe do dali përgjigjja do dali 2. Ekzekutojmë. Numri është 2, për case x-in, okay? Kalojmë tek ushtrimi tjetër. Po këtë e tham që kur kemi dy case të njëjta, nuk pra do të nxjerrë gabim. Pra dy case të njëjta nuk lejohen. Dakor, është nuk është e nevojshme ta kompilojmë të program. Okay, kalojmë tek instruksionet e përsëritjes ose ciklet, instruksionet e përsëritjes ose ciklet. Kemi ciklin for, ciklin while dhe do while. Cila është rëndësia e cikleve? Edhe pse ne duhet t'i përdorim pra ciklet. Në rast se ne do të përdorim numrat nga 1 në 100, do të printonim 100 numra. Nëse nuk do të përdorim ciklet, atëherë do të afishonin, do të shkruanim në program 100 instruksione printf, pra printf për numrin e parë, printf për numrin e dytë, printf për numrin e tretë. Ndërkohë që duke përdorur ciklet ne mund të ekzekutojmë një printf 100 herë. Okej? Okay? Pra qëllimi kryesor i instruksioneve të përsëritjes ose ciklet janë të ekzekutojnë të njëjtin bashkësi instruksionesh ose blok instruksionesh në mënyrë të vazhdueshme për në herë. Dakor? Dhe këtë ne e quajmë përsëritje ose ndryshe e quajmë ciklet. Dakor, dhe kemi tre lloj cikle në gjuhën C. Kemi ciklin for, ciklin while dhe ciklin do while. Të gjitha këto ciklet, pra të treja ciklet kanë tre gjëra kryesore që gjithë cili nga ne duhet të mbajmë mend. Është inicializimi i variablit, pra një variabël do të inicializohet për ciklin. Duhet të ndryshojmë variablin, pra updating loop variable, pra duhet ta ndryshojmë këtë variabël. I kushtojmë rëndësi kësaj sepse shumë veta kujtojnë se e duhet ta shtojnë ose ta zvogëlojnë me një, pra përgjithësi thonë që duhet ta increment ose decrement variablin, ndërkohë që nuk është e thënë që ne duhet ta shtojmë vetëm me një apo me ta zvogëlojmë me një, ne mund ta shtojmë me 2, me 3. Pra fjala e duhur në këtë rast është update, update, pra ta ndryshojmë variablin për çdo përsëritje, për çdo përsëritje. Pra ndryshimi i variablit dhe specifikimi i kushtit. Dakor, është shumë i rëndësishëm në një cikël. Çfarë bën kushti? Kushti ndalon ciklin. Dakor? Pra në rast se ne nuk do të kemi një kusht, atëherë cikli do të jetë
në infinite do të vazhdoj pa fund. Dakor? Pra, kemi tre gjëra edhe njëherë përsërisht, pra duhet të inicializojmë një variabël për ciklin, duhet të ndryshojmë të variabël, dhe duhet të specifikojmë kushtin kur ky cikël duhet të ndalojë. Kalojmë tek cikli i parë që është for loop. Pra, këtë që sapo tham, kemi tre kryesorë. Pra, sintaksa e tij është fare e qartë, inicializimin, kushtin dhe ndryshimin e variablit, dhe në rast kemi dhe instruksionet, pra që mund të jenë një instruksion ose mund të jenë një grup instruksionesh, dakor? Dhe sintaksa sigurisht këtu duhet teksuar që inicializimi, kushti dhe ndryshimi i variablit ndahen me pikpresje, shumë e rëndësishme kjo, ndarja me pikpresje. Dakor? Dhe në fund të ciklit for sigurisht nuk vjet pikpresje, nëse ne nuk vjet pikpresje, nëse ne duam të futemi në blok, nëse nuk duam të futemi në blok, ne që vendosim një pikpresje këtu dhe ky sigurisht do të dalë, pra compiler do të dalë jashtë blokut forit. Por një for normal, pra do të jetë i tillë pa pikpresje. Vazhdojmë. Po ta shikojmë se mënyra e ekzekutimit, pra se si ekzekutohet një cikël for, hapi i parë është inicializimi i variablit, hapi i dytë është kushti, më pas, nëse kushti është i vërtet, futemi në bllokun e instruksioneve të forit, dakord, ekzekutohen instruksionet, rritet variabli, shkojmë tek kushti prap, është i vërtet, futemi tek instruksionet, kalojmë të gjitha instruksionet e blogut të forit, më pas rrisim prap variablin. Pra çfarë vëmëren këtu, vëmëren që nga 2-shi tek 5-a ne e përsërisim, e përsërisim, pra ky është cikli. Dhe statement A është outside, pra është jashtë loopit, që do thotë jashtë ciklit, në rast se kushti është i gabuar, atëherë ne do të shkojmë direkt compiler të na nxjerrë direkt këtu. Rregull? Pra, çfarë vëmëre tjetër? Vëmëre që inicializimi vlera i jepet variablit të ciklit vetëm një herë, ekzekutohet vetëm një herë dhe më pas kalojmë tek kushti dhe nëpërmjet kushtit ne vazhdojmë ciklin. Dakord? Dhe për pjesën e pikpresjes, të që sapo e tham që nuk duhet vendosim pikpresje, nëse ne vendosim një pikpresje, atëherë ne do dalim direkt tek statements A, sepse dakord. Vazhdojmë. Sigurisht kemi edhe block schema-n, block schema-n gjithmonë kur shikoni këto statements A që janë me të kuqe, pra në fakt nuk janë pjesë e block schema-ve, pra janë thjesht për të kuptuar që në rast se kushti nuk funksionon ose është false, atëherë ne duhet të dalim jashtë loopit, jashtë të ciklit. Dakord? Dhe këtë sapo këtë dhe e bëjmë. Pra kemi inicializimin, i cili është vetëm një herë, pra inicializohet një herë, i jepet një vlerë fillestare dhe më pas, nëse kjo vlerë është, domethënë në kusht kjo vlerë krahasohet dhe del i vërtet ose i gabuar, nëse është e vërtet, futemi tek bloku i instruksioneve të forit. Më pas e rrisim variablin, shkojmë prapë tek kushti dhe të njëjtën gjë, nëse është e gabuar, atëherë dalim. Dakord? Edhe marrim rastin, marrim ushtrimin numër 19 për të parë, për të printuar numrat nga 1 në 10. Këtu çfarë shikojmë që këtu përdoren shumë edhe operatorët e shtimit dhe zvoglimit me 1, inkrementin ose dekrementin. Dakord? Që e pam tek leksioni i kaluar, operatorët. Kalojmë te ambienti jonit punës. Shikojmë numrin 19. Shikojmë pra kemi një variabël të inicializuar, të deklaruar më saktë, në këtu në fillim kemi deklarim, kemi pra variabelin i të tipit int, të cilët akoma nuk i kemi dhënë një vlerë. Brenda forit i japim vlerën 1, pra inicializimi këtu është vlera 1. 1-shi është më i vogël se 10, pra kushti 1-shi është më i vogël i barabartë me 10, është më i vogël i barabartë me 10. Atëherë printojmë, i asaj është 1, printohet 1-shi. Rritet i plus plusi, që do të thotë i plus plusi në këtë moment është një post dekrement, pra si do të këtu vendoset 1-shi, por rritet i a bëhet 2. 2-shi është më i vogël se 10, është printohet 2-shi, rritet i a bëhet 3,
3 më vogël se 10 e më radh vjen te 9-ta, 10-ta është më e vogël e barabartë me 10, është më e vogël. Printohet 10-ta, rritet bëhet 11, 11-ta më e vogël barabartë me 10. Sigurisht që është nuk kushti nuk është i vërtetë, atëherë dalim jashtë. Pra do të printojmë nga 1 deri në 90. Numri 1, 2, 3 deri në 10. Besoj është i qartë. Kalojmë tek tu kemi disa raste, ëh, se si mënyra, disa mënyra për të përdorur ciklin for, ëh. Për shembull, ne kemi liri, sigurisht ne tham që tre gjëra kryesore janë te çdo cikël, që janë inicializimi, ndryshimi i variablit dhe kushti, ëh. Në rast se ne këto i respektojmë, nuk ka rëndësi nëse ne i vendosim këto brenda forit apo jashtë forit, ëh. Dakor, shikojmë rastin e parë, kemi ushtrimin numër 19A, kalojmë tek ambienti jonë i punës. Okej. Okay, oh. Shikojmë rastin e parë, rasti i parë është për të thënë që i plus plusi është i barabartë me i plus 1, i a baraz me i plus 1. Pra me që do të thotë rritet me 1, është e njëjta gjë, pra si i a baraz me i plus 1, ashtu dhe i plus plusi, dakor? Që do të thotë nëse ne do të pra kemi bërë këtë ndryshim nga ushtrimi i që sapo pam. E kompilojmë. Do të shikojmë që numrat janë të njëjta, pra rritet me 1, ndryshimi pra nga variabli fillestar i inicializuar me 1, kalojmë te 2 dhe 3. Pyetja është nëse ne më këtë mund të kalojmë me 2, sigurisht mund të kalojmë me 2, ëh? Ja baraz me 2, që do të thotë nga 1 do kalojmë te 3, te 5, te 7, te 9, ëh? Kompilojmë. 1, 3, 5, 7, 9. Pra kalojmë me nga 2, nga 1 dhe 3, te 5, te 7, te 9. Vazhdojmë me ushtrimin numër me rastin tjetër, që pa ushtrimin 19B. Shkrimi kompilojmë tek ambienti jonë i punës. Para një rast tjetër të paraqitjes forit. Shikojmë çfarë shikojmë këtu. Shikojmë që inicializimi dhe deklarimi janë bërë jashtë ciklit for. Dakor? Ama vendi është lënë bosh. Pra vendi këtu është lënë bosh, pikpresja ekziston, që do të thotë duhet patjetër të jetë një variabël inicializuar, por nuk është e rëndësishme nëse është brenda forit apo jashtë. Ne në këtë rast e kemi vënë jashtë forit, ëh. Më pas kemi kushtin, kemi dhe kemi ndryshimin, kemi dhe kushtin që tregon kushti çfarë bën, pra ndalon ciklin. Dakor, ky është roli kryesor i kushtit për të ndaluar ciklin. E kompilojmë. Ne shikojmë që është e njëjta gjë, pra nga 1 në 90. Marrim rastin tjetër. Ushtrimi 19C. Çfarë shikojmë këtu? Shikojmë që kemi nxjerr nga cikli for edhe inicializimin, edhe ndryshimin. Pra ndryshimin e kemi vënë pas në fund të instruksioneve, të bllokut të instruksioneve. Pra në fund kemi vënë ndryshimin. Dakor? Por shikojmë me kujdes që edhe këtu kemi lënë vendet pra me pikpresje janë të ndara. Pra që do të thotë vendi i inicializimit është bosh, por inicializimi është diku që është në fillim. Dhe ndryshimi sigurisht vendi është bosh, por është diku që është këtu. Besoj se edhe këtu nuk ka asnjë gjë, e njëjta përgjigje do ta ndali. 1 në 10. Dakor? Shikojmë në ushtrimin tjetër. Ushtrimi numër po D. Shikojmë këtu nuk kemi këtu s'kemi kusht fare, pra kemi inicializimin. Dakor? Kemi ndryshimin, kusht nuk kemi, ama vendet i kemi të përcaktuara. Si përcaktohen vendet duke vendosur pikpresjen. Pra duke vendosur pikpresjen, ne përcaktojmë vendet e gjithë secilit. Pavarësisht se cikli for nuk ka asnjë gjë, si mendoni ju tani, çfarë do të jetë, do jetë përgjigja? Përgjigja do jetë, sepse ne thamë që kushti është shumë i rëndësishëm për të ndaluar ciklin, por jo se në përgabim nuk do të ketë, pra cikli do të vazhdoj në pafundësi, ëh, po ta projektojmë, ta kompilojmë. Shikojmë që numrat vazhdojnë, sepse atë që sapo thamë më parë, kushti e ndalon. Kushti i vendos një tavan. Dakor? Kushti shërben për të ndaluar ciklin. Rregull? Falem.
kalojmë tek leksioni. Kalojmë tek slajdin tjetër. Shikojmë në rastin ne kemi mund të kemi parasysh gjatë pasjellës së ritmit mund të kemi disa inicializime brenda tek pjesa e inicializimit mund të kemi disa inicializime, mund të kemi disa kushte, mund të kemi edhe disa ndryshime variablash, ëh. Dakor? E marrim këtë ushtrim, e shikojmë. Ushtrimi numër, kalojmë tek ambienti. Ushtrimi numër 20. Shikojmë pra që kemi kemi deklaruar dy variabla, i kemi inicializuar të dy, dakor? Dhe më pas kemi dy kushte, pra kemi kushtin e parë me operatorin logjik or, kushtin e dytë, pra thamë që kur dy kushte të thjeshta lidhen bashkë me operatorët logjik. Dakor, ne këtu kemi përdor orin. Kemi edhe ndryshimin e variablave, dakor? Shikojmë përgjigjen çfarë përgjigje do jetë. Përgjigja do jetë në këtë formë, i është 1, pra që kjo është që do thot i është këtu, i a baraz me këshu, dhe me atë që do dali, dhe jëja është barabar me atë që do dali, e ruajmë, për të kuptu, kompajtë e ndra, dhe në shikojmë që i a baraz me 1, shikojmë pra që i a baraz me 1, si të vlerë fitësta, i a baraz me 1, futemi të kushti parë, i është me vogël se 3, po, jëja është me vogël se 5, po, atëre, futemi, pra printojmë in 1 dhe jën 1, e kështu me radhë, rrisim in me jën, e me radhë, vazhdojmë. Sigurisht duhet kemi parasysh tabelën e orit, që të jep, pra në rrasë është 1 dhe 1, qëfar do t'japi, në rrasë e kushti pra do t'jetë i vërtet, dresë në moment që kushti është i vërtet, atëre, vazhdojmë dhe printojmë, në rrasë të kundërt, nuk do t'printojmë, dakord? Vazhdojmë tek leksioni. E rëndësishme për të thënë këtu është që si inicializimi pra dhe përveç kushtit që thamë që dy kushtet të thjeshta janë me operatorët logjik, dy inicializime mund të ndahen me presje, dakord? Pra inicializimi parë nga i dytë mund të ndahen me presje, por inicializimi nga kushti gjithmonë me pikpresje, dhe dy ndryshime, variablash mund të ndahen me presje. Përpara se të shkojmë tek një cikël brenda ciklit, pra nestit for loop, atëherë shikojmë ushtrimin 21. Shkojmë tek ambienti. Ushtrimi numër 20 21, që ka të bëjë me ciklin, ushtrim shumë i thjeshtë, thjesht ne duam të hedhim një vlerë nga ato të tjera, pra për shembull hedhim numrin 4 dhe mbledhim shumën e 4 numrave të parë, pra që do të thotë 4, 1 plus 2 plus 3 plus 4, dakord? Veprimet bëhet këtu, gjithmonë duhet kemi parasysh gjatë programeve tona që zhvillojmë, që në rast se kemi një variabël si output, që në këtë rast do të jetë shuma, është e nevojshme që është mirë, ose më saktë këshillohet, është e detyrueshme që ta inicializojmë variablin me një numër. Pse duhet ta inicializojmë me një numër? Nga leksioni i parë ne çfarë thamë që nëse një variabël nuk inicializohet ose më saktë ri i pa inicializuar deri në fund, kjo vlen vetëm për outputin, ëh, vetëm për vlerat që do të dalin si rezultat në fund. Sigurisht edhe variablet që futen në një moment do të inicializohen në program, por edhe variabli i cili vlerën e inicializimit e merr në fund pasi variablet e tjera kanë vepruar dhe kanë nxjerr shumën, pra në atë moment ajo inicializohet logjikisht, por mirë është dhe detyrueshme që ne ta inicializojmë me një numër që në fillim, që do thotë me numrin 0. Pse? Sepse gjatë leksionit parë ne thamë që në momentin që një variabël ne e deklarojmë, i japim tipin int, siç e kemi thënë këtu, atëherë në memorie do të vendoset një hapësirë me emrin shuma me tipin int dhe compiler-i do të hedhi në këtë, do të vendos në këtë hapësirë një garbage value, një vlerë random. Por kjo vlerë random ne mund të na ndryshojë rezultatin, ndodh që mund të na ndikojë rezultatin ton në fund. Prandaj ne gjithmonë
variablet që janë dalëse ose output ne duhet të vendosim vlerën të inicializojmë në fillim me një vlerë 0 që do thotë ndryshim, më pas do të fillojë nga 0 e lartë. Dakor? Dhe këtu çfarë kemi bërë? Kemi vendosur pra tre variabla, n-ja është numri që ne do të hedhim, i-ja është variabli i ciklit, që shumë i rëndësishëm, duhet të inicializuar një variabël i ciklit, në thamë. Dakor? Dhe më pas do të vendosim sa çfarë shumën e sa numrave ne duam, 5 numrave për shkak. Dhe do të shikojmë se si do të veprojmë. Kalojmë tek e kompilojmë programin. Qose në do të edhim 5, do të shikojmë që shuma e 5 numrave të parë është 15. Shikojmë vlerën, doli numri barabart me 15. Shfarë e thjeshtë, shuma e parë sa ishte 0. 0 plus 1, me që nëse i është 1, shuma do tjetë 1. Dakor, shuma të një ndryshoj nga 0, u bë 1, që do të thotë 1 plus 2, 3 shuma do të bëhet 3. 3 plus 3 do të bëhet 6, 6 plus 4 do të bëhet 10, 10 plus 5 do të bëhet 15. Pra nëpërmjet ciklit ne edhe më pas e printojmë shumën. Shuma e 5 numrave, nëja ishte 5, shuma e 5 numrave të parë do të jetë shuma pasi ka ndryshuar vlerën nga 0 në, do të shikojmë do të dalë 15. Dakor, kalojmë tek slajdi. Ja ku i kemi, 0 plus 1, 1 plus 2, për i baraz me 2, 1 plus 2, për i baraz me 3 shumë, ndërkohë ishte 3, 3 plus 3, u bë 6, për i baraz me 4, 6 plus 4, u bë 10, i baraz me 5, 10 plus 5, do dali 15. Rebi? Kemi dhe nested for loop, nested for loop, atë që thamë, shumë rëndësishme pra për të përdorë ciklin for brënda një cikli tjetër, kur është kjo rëndësishme, është rëndësishme, të sidomos tek vektorët dy dimensional, dakor, që ku kemi dhe reshta dhe kolona, një cikl është për reshtin, një cikl është për kolonat. E kompilojmë programin numër 22 dhe e shpjegojmë. Pra shikojmë cikli i parë, dhe cikli i dytë, dakor? Shikojmë që i-ja është e barabart me, pra e vendosim i-ja baraz me 1 dhe j-ja baraz me 2. Ok, vazhdojmë, e ruajmë, e bëjmë dhe njerë, paljan. Ok, shikojmë dhe njerë, i-ja baraz me 0, i-ja është me vogël se 2, është futemi të cikli tjetër. Dakor? J-ja baraz me 0, j-ja është me vogël se 4, është printojmë pra. In, bara, in dhe jon, i asa ishte e para, 0, joja, 0, printojt, 0, 0. Rritet joja, shkon, bëhet nga 0 në 1. 1 ishme i vogël se 4, është me i vogël. Jemi gjithmonë brënda ciklit 2 tani, pra në momentin që kushti i ciklit të 2 është vazhdon tjetë i vërtet, atëre ne nuk dalim, nuk shkojmë të ciklit parë. Në momentin që themi që joja u bë 2, 2 me i vogël se 4, vazhdojmë printojmë, i asa ishte 0, joja u bë, fal, ishte joja u bë 1, ija 0, pra ija 0, joja 1, rrisim jone, bëjmë 2, 2 shë më i vogël se 4, më i vogël se 4, printohet, ija se ishte, 0, joja 2, vazhdojmë, e bëjmë 3, 3 shë më i vogël se 4, po, ija 0, joja 3, e bëjmë 4, 4 a më i vogël se 4, jo, atëre, dalim nga cikti, shkojmë këtu, dakord, ija, më e vogël se rrisim in tani, bëhet 1. 1 ishi më e vogël se 2? Po, futemi këtu. Joja ishte 0, dakord? Pra do të fillojmë me njëta gjë, do të fillojmë me jën 0, ija 1, joja 0. Më pas do të vazhdojmë ija 1, joja 1, rritet po prapë bënda këtu, pas i dalim po prapë 4 me vogël se 4, jo, atëre do të dalim këtu, 2 shi me vogël se 2, jo, dalim nga cikli. Dakor? Dalim nga cikli dhe rezultatet do tjetë i tjilë.
ريجو. خليهم تك تك وايل لوب سيكلي وايل. Sigurisht edhe këtu e njëta gjë, kemi inicializimin, kemi kushtin, kemi në rrasë kushti është i vërtet, do të ekzekutohet një blok instruksionesh, që mund të jetë një instruksion ose disa instruksione. Inicializimi do të vendoset përpara kushtit, kushti gjithmonë për të ndaluar ciklin, atë që tham, dhe në rrasë se kushti është i gabuar, atëherë do të kalojmë jashtë të ciklit, tek statement AA, që mund të jenë të ndryshme. Vazhdojmë. Shikojmë pak blok skemën e ciklit while, që do të thotë e njëta gjë, inicializimi është vetëm një herë, bëhet vetëm një herë në fillim, më pas merr frenat kushti, që do të thotë nëse kushti është i vërtetë kalojmë tek instruksionet e ciklit for. Rrisim variablin, kontrollojmë prap variablin me kushtin, nëse është i vërtetë futemi po prap. Në rrasë është i gabuar, atëherë kalujem jashtë ciklit tek statement A. D'akord, praja kur është dhe sintaksa, një të gjë, marim mushtrimi numër 23. Ja ku kemi inicializimin dhe deklarimin të njëtë gjë. Praja është e deklaruar dhe inicializuar, i a barabart me 1, i a është me vëngull barabart me 10. Kemi instruksionet, kemi dhe ndryshimin. Pra edhe këtu po ta shikojmë, kemi tre gjëra kryesore. Kemi inicializimin, kemi ndryshimin e variablit, kemi dhe kushtin. Dakor? E kompilojmë. Po prap, në 1 deri në 10, nuk ka asnjë gjë të vështirë. Kalojmë tek rastet, tek disa raste tani, raste të ndryshme, marrim rastin ushtrimi numër 24 dhe me radhë deri tek numri 27 dhe i shpjegojmë. Kalojmë tek numri 24. 24, po. Për ciklin while. Numri 24, po të shikojmë këtu në çfarë tham, ë. Tham që këtu sigurisht këtu nuk ka as inicializim, as një gjë. Çfarë tham ne? Tham që nëse brenda ciklit do të ketë një numër pozitiv ose negativ, atëherë cikli është i vërtet. Që do të thotë tu nuk ka as kusht, nuk ka as ndryshim variabli, që do të thotë nuk do të ketë ndalim. Fjala loop do të përsëritet pafundësisht. E kompilojmë. Shikojmë. Vazhdon, ha? Vazhdon këtu, shikojmë. Vazhdon, vazhdon të ekzekutohet, ha? Okej. Kalojmë tek ushtrimi numër 25. Shikojmë që kushti është gjithmonë i vërtetë, pra kushti është gjithmonë i vërtetë, kemi këtu kemi modifikuesin short që e zvoglon diapazonin e intit, pra në rast se inti është 4, short inti do të jetë 2. Dhe diapazoni për short int është pikërisht ky, duke zbatuar formulat e modifikuesve dhe të data type të tipit të dhënave, po të shikojmë leksionin e parë, të shkoni aty tek tema, nën tema e fundit, kemi data tipet e dhënave dhe modifikuesit. Kushti është gjithmonë i vërtetë dhe ndryshimi. Shikojmë që do dali pra gjithmonë brenda modifikuesit, brenda diapazonit të tipit të dhënave që është short int, do të shkoj në formë të pandërprerë, të pandërprerë, pra nga minus 32768 deri në plus 32767. Shikojmë se si, pra sepse gjithmonë kushti është i vërtetë, pra nuk ka, edhe një herë thamë e përsërisim prap. Kushti shërben për të ndaluar ciklin, për t'i dhënë stop. Dakor? Po të shikojmë vlerat, pra kalojnë nga minus 32768 deri në plus 32767. E mbyllim. Shkojmë tek ushtrimi numër 26. Ushtrimi numër 26 s'ka asnjë gjë çuditshme, thjesht ka një pri inkrement në fund, asnjë gjë nuk ndryshon, pra do të printojnë numrat nga 1 deri në 10, pra i a baraz me 1, 1 është më i vogël se 10, është printohet numri, ndryshon. Tani ndryshon në këtë moment ndryshon 2-shi, pra i a bëhet 2, ndryshon 1-shi bëhet 2 dhe
nuk ka asnjë ndryshim pra. Në këtë moment, pra përpara se të vendoset tu ndryshon dyshi. Dyshi është më i vogël se 10, po prap printohet dyshi. Bëhet 3. 3 është më i vogël se 10, ëh, më i vogël, atëherë printohet 3-shi. Ndryshon, bëhet 4. 4 do dalin numrat nga 1 në i e barës nga 1 në 10. Dakor? E ekzekutojmë. Në rregull, nga 1 në 10. Kalojmë tek ushtrimi tjetër që ishte numër 27. Ushtrimi numër 27. Tu çfarë vëmë re? Kemi një po prap një data type ose tip të dhënë karakter të signed, që do thotë signed karakter është edhe numrat me pozitive, edhe numrat negative dhe diapazoni i tij është nga -128 te +127. Por çfarë vëmë re këtu? Te kushti kemi plus se kemi një pre-increment. Dakord, pre-increment do të thotë që vlera do të ndryshojë, pra nga 121, pra në momentin që vim te kushti, vlera bëhet 121. Pra ndryshon vlera, pastaj vendoset, pastaj printohet këtu, ha. Që do të thotë vlera do të jenë nga 121, 122, 123, 124, 125, 127, -128 me radhë dhe në momentin që vlera do të arrijë 0, dakord? Do të arrijë 0, do të stopohet. Dakord? E shikojmë pra pak. Shikojmë. Pra, -121, 122, 123, 127, -128, -127, me radhë, deri sa vim të këtë 0. Në momentin që vim të këtë 0, qëfar ndodhë? Ne thamë që çdo numër pozitiv ose negativ, i ndryshëm, vetëm 0 mos tjetë, pozitiv ose negativ, kushti është i vërtet. Në momentin që është 0, kushti është i gabuar. Në momentin që kushti është i gabuar, ne çfarë bëjmë? Dalim nga cikli. Dhe zbresim pra dhe programi ndalon. Jemi të qartë, pra ekzekutohen të gjithë vlerat, vlera këtu rritet, pre-increment, operatori i shtimit me 1, që e pam leksionin e kaluar, rritet, bëhet 121, 122, 123, rritet, vazhdon rritet, printohet CH-ja, printohet CH-ja, 121, rritet prap 122, printohet, rritet prap 123, printohet e me radhë, derisa arrin 0, shkon 0, kushti është jo i vërtet, del nga cikli. Vazhdojmë me slajdin numër me slajdin tjetër. Sigurisht kemi dhe nested while loop, një while brenda while-it, dakor? Edhe këtu po prap logjika është e njëjtë. Kemi block skemën. Logjika e cila është që në momentin që while-i i parë, kushti i while-it parë është i sakt, futemi te kushti i while-it dytë. Për sa kohë kushti i while-it dytë vazhdon të jetë i sakt, ne qëndrojmë brenda while-it dytë, ëh. Nuk dalim nga while-it dytë. Në momentin që kushti i while-it dytë është i gabuar, shkojmë prapë tek while i parë. Në momentin që kushti i while i parë është i gabuar, dalim plotësisht nga kushti. Jemi dakord? Pra, nuk është e nevojshme besoj të qëndrojmë gjatë këtu. Sintaksa është e saktë, është e qartë, edhe përgjithatë e kompilojmë programin, shkojmë tek ambienti për të parë shpejt e shpejt. Numri 27. E ekzekutojmë. Pra shikojmë kemi dy variabla, një është për while-in për kushtin e parë, një është për kushtin e dytë. Dakord? E ekzekutojmë. Në njëshi në 10. Pra edhe njëherë, përsa kohë kushti i parë është i vërtet, do futemi te kushti i dytë. Te kushti i dytë do vazhdojmë derisa të jetë i gabuar. Në momentin që është i gabuar, dalim përsëri te kushti i parë. Në momentin që futemi prapë te kushti i dytë, vazhdojmë prapë derisa të jetë i gabuar, kalojmë te kushti i parë, në momentin që ky është i gabuar, dalim fare. Dakord? Besoj se jam i qartë. Kalojmë tek slide tjetër, tek do while loop, ja. Tek do while loop. Tani ndryshimi ndërmjet do while loopit dhe while loopit është fare i qartë. Kushti në do while loop qëndron në fund, që do të thotë në momentin që në moment që kushti qëndron në fund është bërë një përsëritje. Pra tek do while loopi pavarësisht se kushti është i gabuar, nëse kushti është i gabuar,
një përsëritje është printuar. Një cikël është bërë. Dakor? Kurse tek while loop-i kushti ishte në fillim, prandaj themi që while loop-i është mund të themi cikli while mund të themi si entry entry control, control në hyrje dhe do while loop-i ka kontrollin pranë kushtin, e ka në fund dhe mund të themi që është exit control loop. Dakor? Pra ky është ndryshimi dhe është ndryshimi i madh, sepse ne ka mund të, në logjikën tonë të programit mund të duam që të printojmë një rast, dhe më pas të kontrollojmë si kushtin. Dakor? Dhe kjo bëhet nëpërmjet do while loop. Pra ky është ndryshimi ndërmjet while-it dhe do while-it. Dakor? Tek do while-i është e garantuar që një cikël, një përsëritje do të bëhet. Dakor? Pavarësisht nëse kushti është i gabuar. Dakor? Kurse te while-i, nëse kushti është i gabuar, ne nuk futemi fare në përsëritje. Dakor? Vazhdojmë. Kemi sintaksën e do while loop-it, i cili është po prapë një gjë, kemi inicializimin jashtë, më pas kemi blokun e instruksioneve, ndryshimin e variablit dhe më pas kemi kushtin, dakor? Më pas kemi kushtin. E njëta gjë si paka, si do të kemi inicializimin, blokun e instruksioneve, ndryshimin e variablit dhe kushtin, por atë që tham pak më parë, ndryshimi është i vetëm që tek do while është e garantuar që cikli do të ekzekutohet të paktën një herë. Të paktën një herë. Dakor, ja ku kemi edhe block skemën, inicializimin po prapë në fillim. Ktu tani ekzekutohen një herë block skema, ekzekutohen instruksionet, ndryshon variabli, më pas kontrollohet kushti, ja? Më pas kontrollohet kushti. Por në këtë moment ne na janë ekzekutuar, është ekzekutuar një herë, pra është printuar një herë, ja. Dakor? Më pas është ndryshu dhe nëse kushti është i vërtet, vazhdojmë po prapë, nëse kushti është i gabuar, një herë është printuar. Diçka, ha? Pra, në rast duke u nisur nga ajo që unë sapo tha. Shikojmë pak këtu, po të shikojmë ushtrimin numër 29. Kalojmë tek ushtrimi numër 29. Përpara do while loop-in. Ushtrimi numër 29. Shikojmë pra kemi inicializimin, kemi blokun e instruksioneve, ndryshimin e variablit dhe kushtin fund, ha? Kushtin fund, dakor? E kompilojmë. Do të ndali nga 1-shin në 10. Atëherë për të vërtetuar atë që mos apo thash, ne çfarë do bëjmë? Do vendosim kushtin këtu më vogël barazme 0. Dakor, nëse i-ja është më e vogël barabartë me 0, pra kushti nuk është i vërtet, i-ja është barabartë me 1, atëherë shikojmë çfarë do printojmë. Unë them që do printoj, nga ajo që sapo tham, një përsëritje, do thotë do printoj in barazme me 1. Pra i-ja barazme me 1, po ta shikojmë, ta bëjmë tamam këtu, i-ja. I-ja barazme me 1, e ruajmë. Shikojmë një. Ia barazme me 1. Pra pavarësisht se kushti është i gabuar, ia është printuar një herë. Dakor? Besoj se jam i qartë. Kemi edhe instruksionet e transferimit e transferimit të kursorit ose kërcimit, siç i thonë që janë break, continue, go to the return. Marrim rastin e parë kur kemi pra break. Ne e pam dhe pak të switchi, çfarë do të thotë? Do të thotë që në momentin që compileri shkon te fjala kyçe break, atëherë ai do dalë jashtë bllokut, qoftë ky switch, qoftë ky një cikël, çfarë cika. Do dalë jashtë ciklit në këtë në rastin ton. Cila është sintaksa? Sintaksa është thjesht break pik presje. Marrim ushtrimin numër 30. Pra shikojmë, nëse i-ja është e barabartë me 1, nëse kemi inicializim, kusht dhe ndryshim, i-ja barazme me 1, i-ja më e vogël se 5, është më e vogël se 5. Atëherë themi që futemi tek if-i, 1-shi është e barabartë me 3, nuk është i barabartë me
me tre, atëherë, kushti nuk është e vërtet, printohet i a barës me 1. Rritet i a bëhet 2, ha? Rritet i a bëhet 2. 2 më i vogël barës me 5, është e vërtet, futemi këtu. 2 është i barabartë me 3, i gabuar, nuk futemi këtu. Kalojmë tek print foja, printojmë 2. E rrisim e bëjmë 3. 3 më i vogël se 5, e vërtet. Futemi prapë këtu tek kushti. 3 është e barabartë me 3, e vërtet. Printojmë break, ndalojmë. Që do të thotë, ia do të dali 1 dhe 2. Dakor? Ia është e barabartë me 1, ia është e barabartë me 2. Dakor? Në momentin që ne ekzekutojmë break, ky e del nga cikli. Pra del komplet nga cikli, ha? Compiler do të dali nga cikli. Pra do të vi këtu, ha? Do të vi këtu. Dakor? Do të dali nga cikli. Okej. Okay? Kalojmë tek po ta shikojmë këtë mund ta përdorim pra tek çdo cikël, si te while loopi, si te do while loopi, tek for loopi, e njëjta gjë, sintaksa do të jetë po prapë, pas kushtit, ha, kudo që është kushti, do të jetë domethënë brenda instruksioneve mund vendosim if dhe break brenda grupit të instruksioneve. Aty mund ta vendosim sipas logjikës, sipas programit që ne duam, vendosim fjalën kyçe break, ha, për të dal nëse diçka, nëse kushti plotësohet, për të dal nga cikli, ha, sipas logjikës tonë. Kemi tjetër instruksionin tjetër që është continue, ha. Pra continue është e ngjashme me fjalën me instruksionin break, por është gjithashtu një fjalë kyçe, por ndryshimi nga këtu është që ky nuk del nga cikli, por thjesht anashkalon atë përsëritje që po bën. Pra në rast se vjen fjala kyçe continue, pra ky shkon tek kushti, ha? Pra anashkalon pjesën tjetër të pra pjesën e një pjesë të ciklit, ha, poshtë ti e anashkalon dhe na çon përsëri te kushti. Pra nuk del nga cikli, por del nga përsëritja, nga ajo përsëritje që po zhvilloj. Dakor? Marrim një shembull, ja ku kemi rastin konkret, po prap një ditë shembull, numri shembulli numër 31, shkojmë. Marrim shembullin numër 31. Shikojmë pra në momentin që i është barabartë me 1, atëherë çfarë do bëj? Pra i a barazë me 1, i a më e vogël se barazë me 5. E vërtet, 1 është i barabartë me 3? Jo, nuk futemi fare këtu, printojmë 1. I a do dali 1. Vazhdojmë më pas, rrisim in e bëjmë 2, 2 më e vogël barabartë me 5, e vërtet, futemi këtu, 2 është i barabartë me 3, sigurisht nuk është i barabartë, nuk futemi tek trupi vërtet, printojmë 2. Dakor? Kalojmë, rrisim 2, e bëjmë 3, in e bëjmë nga 2, 3, 3 më e vogël barabartë, po, futemi këtu, 3 i barabartë me 3, i barabartë. Continue, që do të thotë nuk futemi, nuk e printojmë 3-in, por vazhdojmë tek i plus plus, pra e rrisim, e bëjmë 4, 4 më e vogël se barabartë me 5, po, futemi këtu, 4 është barabartë me 3, jo, atëherë printojmë 4, pra dhe tani është printuar i a barazë me 1, me 2, 3 nuk e printua, 4, e bëjmë 5, 5 më e vogël barazë me 5, po, këtu 5 e barabartë me 3, jo, printohet 5, e rrisim e bëjmë 6, kushti është i pavërtet, dalim. Pra është printuar i a barazë me 1, i a barazë me 2, 3 nuk është printuar, me 4 dhe me 5, e kompilojmë. Dakor? I a 1, 2, 4, 5. Pra, përsëritjen kur ishte i a barazë me 3, ky e na ktheu përsëri këtu, a? Rriti in, dakor? Dhe vazhduam po prapë të njëjtën gjë. Jemi të qartë? Pra, nuk del nga cikli, por del nga përsëritja. Kalojmë te instruksionin tjetër i transferimit ose kërcimit, që quhet go to statement, a? Go to
ndahet në dy pjesë, pra mund të implementohet në dy mënyra, mund të zbatohet në dy mënyra, në forward jump, që do të thotë një kërcim përpara, dhe kur kërcim përpara do të thotë që për shembull nga me fjalë thjeshta jemi tek rreshti 25 i programit dhe kalojmë tek rreshti me numër 35. Pra që do të thotë nga 25 atë 35-a, këto instruksione ignorohen ose anashkalohen. Pra asnjëherë këto nuk do të kompilohen në rast se ne do të shkojmë tek go to. Pra jemi tek rreshti 25, themi go to rreshti 35. Dakor? Në këtë formë këto 10 rreshta do të ignorohen. Kemi edhe backward jump, pra kur idhemi pas, do thotë jemi tek rreshti 25, duam të shkojmë tek rreshti i 10. Dhe po prap, këto rreshta, pra nga rreshti 10 tek 25, këto 15 rreshta ne i ekzekutojmë përsëri. Pra shkojmë tek 25, kthehemi prapë te 10, shkojmë tek 25 dhe themi që ky backward jump-i është një formë cikli. Apo jo, për çka kohë ne shkojmë pas i ekzekutojmë. Pra këto instruksione do të ekzekutohen në mënyrë të përsëritur. Dakor? Shohim rradh. Pra kemi ushtrim numër 32, shkojmë pak tek ambienti jonë i punës. Numër 32. Open. Po, kemi numër 32, shikojmë. Kemi një program i cili na thotë që nëse na kontrollon moshën, pra nëse ne jemi më të mëdhenj se 18 vjeç, na nxjerr që jemi të aftë për të votuar, në rast se jemi më pak se 18 vjeç, na thotë nuk je i aftë për të votuar. Shikojmë pra që në momentin që ky kusht plotësohet, pra themi nëse mosha jonë është më pas se 18, ne kemi go to vote. Pra go to label ishte vote, që do thotë në shikojmë si është vot 2 pika. Pra do të shkojmë këtu dhe do të themi pra nga këtu, nga rreshti i 9, do të kalojmë tek rreshti i 16 dhe këto rreshta do të ignorohen ose do të anashkalohen, dakor? Pra këtu jemi te forward jump. Do të thotë lidhemi dhe do të themi që je i aftë për të votuar. Dakor? Ose ligjërisht mund të votosh. Ekzekutojmë programin. Unë do të shtyp numrin në 19, pra 19 vjeç, dhe do të shikojmë që na shëllur direkt tek labeli, tek pikërisht tek vot. 2 pika, print f, që do thotë, ne jemi të aftë për të votuar. Në rrasë, ne do të shtypim një numër tjetër, shumë 17, nuk do të jemi të pra realizohet e kundërta e pjesa e gabuar e kushtit që është else, të gjitha po e përmend pra folëm pak më parë. Okej, shkojmë te leksioni, vazhdojmë po prap me rastin tjetër që është backward jump. Dakor? Po të shikojmë marrim rastin një shembull që kemi këtu, shembulli numër 33. Shkojmë te shembulli numër 33. Implementojmë, zbatojmë. Shikojmë që kemi një formë cikli, kemi inicializimin, do të hedhim një numër dhe do të shikojmë që ushtrimi çfarë do të bëj, do të printoj për sa kohë ia është më e vogël, për sa kohë ia është më e vogël se n. Në rast se kushti është i vërtet, do të shkojmë tek loopi, pra tek labeli. Dakor, që është loop 2 pika dhe do të printoj in. Por kur kushti është i gabuar do dali dhe nuk do të printoj më, ë? Dakor? Shikojmë, pra kthehet mbrapsht. Pra një formë cikli, ë? Dakor? Ktu backward është një formë cikli. Përsërit këto instruksione. Vazhdojmë. Rasti do të hedhim nën barazë me 3. Ia barabart me 1. Sepse ia është më e vogël se ia është më e vogël, pra 1 është më i vogël se 3, po go to loop përsëritë përsëria. E rrisim i ne bëjmë 2, 2 është më i vogël se 3, po. Atëherë printojmë dhe 2-shin. 3 është më i vogël se 3, jo. Atëherë dalim dhe mbaron.
Pra printohen vetëm i abarës me 1, i abarës me 2. Kalojmë tek leksioni. Pra shikojmë që këtë që sapo thamë go to label, pra që do thotë të shkojmë pikërisht atje ku është, pra është një emër, label është një emër që ne vendosim pas fjalës kryqe go to dhe diku në program, dakord? Kalojmë tek instruksioni tjetër që është return. Return ne do të flasim pak tek leksioni që vjen pas, që është leksioni numër 5, ku do të flasim për funksionet, aty sigurisht do të flasim edhe për return, megjithatë sot do të themi disa gjëra, por kemi disa raste, ne shpeshherë kemi parë tek programet tona, kemi parë që përpara mainit ne kemi vendosur një int ose nuk kemi vendosur gjë, ose kemi vendosur void. Pra, e gjitha ideja është që në rast se ne do të vendosim përpara mainit një int, atëherë duhet patjetër që në fund të kthejmë pra një vlerë, në rast se do të kemi nuk do të kemi gjë, by default gjithmonë themi që është int, gjithmonë by default, nëse ne nuk vendosim gjë, është int, pra ja ku kemi thua by default, maini është int, pra që do thotë nëse rast se nuk do të kemi gjë, atëherë duhet të kthejmë patjetër një vlerë 0 që compileri mos ta nxjerrë gabim. Gjithashtu në rast se ne nuk kemi për të kthyer gjë, mirë është ta specifikojmë void që do thotë nuk kemi kthyer gjë pra. Dakor? Megjithatë versioni më i rekomanduar është versioni i parë ku ne shkruajmë int main dhe return 0 ose return një vlerë. Dakor? Gjithashtu disa compiler nuk e marrin gabim, për shembull dhe kushtrimet që un kam bër pak më parë, nuk ka vendosur, pra është ky rasti im që un nuk kam vendosur asgjë përpara mainit dhe tek leksioni i parë, sidomos leksioni i dytë dhe në fund nuk kanë kthyer gjë. Pra që do thotë compileri këtë e ka anashkaluar, nuk e ka quajtur si gabim. Megjithatë ne do të shikojmë returnin në domethënë tek funksionet, sepse këtu jemi tek një funksion, që kthejmë një vlerë, pra që do thotë kërcejmë nga një instruksion, kërcejmë tek ose transferohemi në një resht tjetër të programit. Prandaj edhe returni është si instruksion i transferimit ose i kërcimit, dakord, nga një pjesë e programit në një pjesë tjetër. Mirë, këto ishin pak a shumë i pam të gjithë instruksionet e kushtëzuara, pam instruksionet e përsëritjes, instruksionet e transferimit dhe kërcimit dhe ky është leksioni për sot. Shpresoj që ju t'i ndiqni leksionet hapasapi, edhe pse është pak vështirë për ndjekur një leksion që është 2 orë, megjithatë unë besoj që ju do t'i ndiqni dhe do t'i shikoni hapasapi. Mirupafshim.